Merë një mësem që shdojt me bo për veti burin. Arrim barada galakaranga nda qyshe. Por, ma mu shdushen vëtu. Që por... Mas ja keni s'me shpëndo adhurata, me një herë du me ma veti për punin. O, gjek, po lem. Po veti... Po shkon? Dhe me thika për më kërës në më martu me to. Me thika? Ule! Që më thëmi bje bashkë që nërtit pa bika e një hakej? Qa vina në nata, po dukëm ty të njerë që të me t'i korë, me t'i bojë, ku me të vëllat, ka kopja të kërpe, ta gjuj... Kofer nuk është i jami, po është i gjekut, edhe merë koferin. Era mërë, mi në! Merë që një ishtë në krejt, a une vishë mirë ujtëporet, s'kisha qa me morë për mësë me shku të urthot, e merë shradlon e viti. Kartelin i paguj me kartelin dhe hajtë shpi. Ska bosëm për me në porën, që lypi kartelin e lypi, mi ku me bjenë të gëzri. Da?